A jeni tu jetu veç të dy, a? Po. Fëmija keni? Po, kam. Sa? A, në pesë i kam. Pesë fëmijë. A po keni me hangër me pi? Ka një herë po kena, ka një herë s'po kena. Këtë natë, pa shallë, ku gjithë natën e gati s'kom flejta. Nuk pa si Gjyksi po marrë. Ty këto, bishe, ty. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit, jemi në qytetin e Shtimes, saktësisht në rrugën 12 Qershori. Kemi ardhur me e vizitu një çift të moshum që jetojnë të vetëm, po shkojmë na pja hapëm derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po e ndihmojmë edhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë n'ndihmë e mos me i harru. Hajde. Mirëmëngjes. Si jeni? A jeni mirë? Qa po bani? A doni mysafir, a jo? A, po jena po ulem qatje. Në së pas kum. E shpinë e vjetë, kam shka më bëmë. Qysh jeni? Zoj, a je mirë? Mirë, mirë. Që e po unë ashtë në më kreq? Ja, mirë jam qëta. Ama që tash, pej kujt po vini? Pej Prishtinës. Pej Prishtinës, a? Po. Qysh je? A je mirë? E kom po, unë e kam mirë, në qinë pej zaj, po. Aha. Atë biti, atë me të më qështë. Po, qysh e ki emnin, kallzom? Emnin, qysh e ki? Baki Jakupi. Baki Jakupi. Ti zoj? Hazbije. Hazbije Jakupi. Sa vjet i ki? I kom oj, 60 ja, nga 68 vjet i kam. 68? E qa është kjo çantë që pe ma me vete? Po, këto e kam, ma ka shti që ky doktor e di, Dritoni, e që 6 mujë. Po. A ky njoni, i të punu shtime, a i me lipke 150 euro, Veç për kontrollën, aty këtu, një pajshnia. Zoj qysh je ti? A je mirë? A jeni tu jetu veç të dy, a? Po. Fëmija keni? Po, kam. Sa? A, në pesë i kam. Pesë fëmijë. Çika, djem? Po. Djem i kam, po. një trëboni i kam, po. një këto me qeranë, e aj kur qysh nuk i ka punë të aj me qeranë të nej. A po keni me hangër me pi? Ka një herë po kena, ka një herë s'po kena. S'ka po. S'ka Kush e ka bo këtë shpi? O, ma, tja, kjo shpi, unë e ko jom bliju, ko mi di ku që se ka maru shpi shpijën. Po. Qa po di? Që 50 vjetë e kam shpijën. Këtë natë, pa shallë, ku gjithë natën e gati s'kom flejta. Nuk pa si që, po marrë. shpija me qepet. Po. Ati ku një pe maru. Nuk ka prish e boleri, nuk ka prish. O, ma, s'ka me bo një, ku ta si. A ke mujt me bo dru për dimër, a jo? Jo, jo, s'ka dru në e, po, s'ka me bo. Jo. Tash ti ky ka me shku në spital, ka me shku, më bo operaci. A mi kanë thonë në njerëz po tutun pi zemrës, Jo, e tha. mos po jetë në tonë. Mi ka bo atë analizë, po tha jo, thanë, nuk muj, tha se e ki zemrën do. Ka koli e zemrën, edhe tre dhe mori kam zonë. Po. E ta, i kom kom të pinje të dikon edhe dorën. Po viti me shku në Prishtinë atje, a pet po Që mu ka A po prishë merr- boleri, tash ti s'po di çka mi bo, s'po kam pare me bli. Penzion apo merr? Ha? Penzionin? 100 euro. pi. 100 euro. A pja qel deri në në kush me vizitu? Ja, safety ti. Po, a? Po, safety. Po, po. Se më koni fort, Qa ke punu? Sa e kom e di? Qa ke punu? kom punu aty, fabrik të tinit. Fabrik zejtinit. Vllajt, po. E tash, ashtë vetë, ime, alo në hajtë, kështë komandisht në rrugën për svapë. Mm. Orajnë të një. Aja fabrika u prish, edhe u shi, tash e s'ka më. Po. E për çka keni nevojë ma shumë jo? Ha? Për çka keni nevojë ma të madhe? Për shtëpi e din. Një shtëpi po ta qep e maruan. Në shpi qebe, Vllak, je për këshen vetë, që. Po. që 50 vjetë të shpia. Vllak, aty kështu shtëpi aty. Kam, u prit për deri. Ti e ka i ti? E shtimes ja. E kështu është time, sa? E shtimes. Shka kemi ba otës. Ko që mune, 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 faleminderit për ju. Faleminderit për ju, po. Shka me ba? Po, Zoti ju rujt. Jo, më të. A po bëhet ftoft këtë shtëpi? A po bëhet ftoft në shtëpi këtu? Na s'po Pak, po, pak, nxehtë, po, po, bëhet këtë, që po thonë, këtë nxehtë soba, e din? Aha. Nxehet soba, tani valloj prapë kom mirë dhe te era vllak vike sobave. Po. Gjithë natën e gatë, vish u kullësha, gu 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 gu, u kullësha prapë. Era vllak. A dikune për marun, o ti, këtë të je për marun, e asë, po, Era vllak i bje shpijës. Po, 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 A mund që ta me na qel, baca Baki? A? A mund e qel? Po, po, që. E, faleminderit. Qëto janë 300 euro i keni prej mërgimtarëve. Zëtë ju, të më. Amin, këtë dhe inshallah. Fare të për, po njëri kuron shnos, a për mja. A më qisë është shnos. A po ki shpenzime shumë për ilaçe për sana? A, për ilaçe, rrap, po, për që të, e kam letin, po. Mm. Spidalin? Që, Këto produkte, ato, dhe një pajdo që është e luka dhe si për sot, mm. kështu në për Po. Këtu në Shtime s'ka. Anë prej zë se dia ka ju, e du të me shku të ato di, di pjanë diku me shku. Mm. Zoti ju ndihmoftë. A më për për levë ma, a që ko që muni ju. Që të apo. Që të Po di ku që muna se më që. Dashur njerëz mirë ata që dojnë me ndihmu këtë çift. A? Do të thonë Vet, veç e dojni. Po, e qika është. Po, po qika ka shku aty. Pa martune, a? Po, pa martu është. Numri i telefonit është 045 533 826. Janë në Shtime rruga 12 qershori. Po. A pja kallzon shpin pak qysh është? Ti biju në ushqime dhe mrena këto. Po, shpia mërë, pra. Blak, se pa eri pi vjen. Vllak soba. Çek çere. I prishë për një çek. Fi ma çek. O të të ma. Të këto bishe, të. Atë të banjë. Ha? Në banjën. U varova pe gumi, varova. Çek çere. Ka dhe se unë të. Ka dhe. Po, mirë, është mirë, është mirë. Që, se mu ka prish boleri kejt, që. Kam, s'po di njeri. Kam janë qitë, kam janë mot, nuk i di. Ha. Krejt vllak, shpia. Një ban kofta se në do të me maru një shpijën, me na një mund dikush. Faleminderit shumë, ha.